Të zgjedhurit nga vota e popullit dhe disa zyrtar tjerë publik janë ligjerisht të obliguar që të deklarojnë pasurin e tyre në agencijnë për parandalimin e korupcionit në baza të regull të vjetore. Këtë obligim e ka dhe kryesuesi i kuvendit komunal të Ferizajt, Gjavit Zarici. Por, në gjashëm, si kushtë e kryetari komunës edhe kryesuesi Zarici si vjetë nuk e ka deklaruar pagën e plot vjetore. Për vitin 2022, Zarici ka deklaruar të hyra vjetore nga kuvendit komunal në vlerë prej 1.090.39 euro, që mesatë areshtë për një muaj i bie rogë prej 90.86 euro. Me gjithatë, nëse këra asohet me vitin 2021, kryesu e Sizari që si vjetë ka përparuar, pasi që vitin e shkuar, a i nuk e kishte deklaruar asnje të hyrë nga kuvendi komunal. Lidhur me deklarimin e vitit 2021, Agencia kundër korrupsion më 14 mars të këtij viti kishte ngritur kallëzim penal kundër kryesuesit Zariçi, mirëpo prokuroria themelore e Ferizajt ka pushuar hetimet në pretekstin se ka mungesë të provave. Në fletë deklarimin e vitit 2021, i cili është shënim publik, shihet qartë se nuk ka deklarim të tij të pagës në rubrikën e të hyrave vjetore. Televizioni tema ka kërkuar sëqarime nga Agencia kundër korupcion Për prova që i kishte të punuar me këtë kalzem penal në prokurori, mirë po këj institucion nuk ka këthyar fare përgjigje.